Kompanitë shqiptare nuk arrin dot të mbulojnë as gjysmën e shpenzimeve të investimeve të tyre. Kjo pasi biznesi shqiptar financon me burimet e veta më pak se gjysmën e strukturës së bilancit. Të dhënat e Bankës së Shqipërisë tregojnë se kapitali përbën rreth 49% të vlerës së bilancit të sipërmarrjes shqiptare në terma mesatar, por me luhatje të konsiderueshme me sektorve të ndryshëm të marrë në analizë. Për bujqësin, kapitali përbën 78.5% të kapitalit kundrejt strukturës totale të financimit të bilancit, ndërsa vetëm 11.5% e përbëjnë detyrimet. Pas bujqësis, që ka dhe peshën më të lartë të kapitalit në bilanc, industria është i vetmi sektor ku kapitali përbën më shumë se gjysmën e bilancit dhe më pas është industria me rreth 50.7%. Të gjithë sektoret e tjerë ka një peshë më të ulët të kapitali, duke filluar nga ndërtimi, informacioni, pasuritë e paluajtshme dhe në fund sektori hoteleve dhe restoranteve. Gjitha këto sektore financojnë pjesën më të madhe të bilancit kryesisht nëpërmjet detyrimeve. Në total, huaja bankare përbën mesatarisht rreth 18% të strukturës së financimit të bilancit për bizneset shqiptare. Pas huas bankare vjen zëri detyrimeve me furnitorët që përbën rreth 11% të strukturës së përgjithshme të financimit të bizneseve në ekonominë shqiptare. Peshën më të lartë të detyrimeve furnitorët në bilance e ka sektori i hotelerisë dhe restoranteve me 30%, i ndjekur nga informacioni me 24% dhe pasuritë e paluajtshme me 23%. Peshën më të ulët e ka sërish bujqësia me 5.2%. Sipas analizës së Bankës së Shqipërisë, zëri kryesor në strukturën e detyrimeve është ai që klasifikohet në zërin të tjera dhe që nuk përfshin as huat bankare dhe as marrëdhëniet me furnitorët. Ky zë përbën rreth 52% të strukturës së financimit të bilancit në terma mesatar. Pesha më e lartë e këtij zëri regjistrohet në sektorin e hoteleri-restoranteve me pothuajse 45%. E ndjekur nga informacioni me 21% dhe ndërtimi me 31%, peshën më të ulët të detyrimeve të tjera e ka gjithmonë bujqësia me 10%.